Mi të ndëruar të leshikues do të flasim sot për një për një aspekt shumë të rëndësishëm të jetës e gjithë se cilit që nga fëmijët që shkojnë para shkollor dhe në barimin e universitetit dhe mëtej kur kanë apo nuk kanë mundësi të punësohen. Për këtë kam kënajsin të kemë tëftuar zënjën Majlinda Keta ekspertën në arsim dhe pedagogën universitetin e tiranës, mi mbroma dhe mirës erdët. Mi falem derit për ftesën. Falem ju që gjithët kohë dhe Zonja Keta, apo më unë shpesh ju kam ledzuar, besoj edhe të tjerë kemi ledzuar ide të uajat përsa i përket sistemi të arsimor. Ndërko, qeveria e rej, qeveria rama, qeveria e majtë, sa po ka marrë për shtetin dhe një nga premtimet kërësore që ka bërë ka qënë dhe sistemi arsimor. Apo ndihet kjo lojë rilindje që është premtuar nga e majta konkretisht nga Partia Socialiste dhe sistemi në arsimor? Në fakt që të ndjejmë diçka për një muaj, është e pa mundur në kuptimin e një rezume që mund të bënim të disa rezultateve të para. Por në një farë mënyre, ne duhet të ndjejmë si qytetarë të kësa republike, që nga momenti ku shkruhet programi i qeverisjes së majtë fituese, mbi arsimin. Ajo që unë kam djerë në raport me pretendimin e masë të qeverisjes rama, është që veprimtarisë arsimit i jep një vënd të parë në shërbimet publike kur të rajtojt kapitulli për katës, po gjuha me cilën është shkruar të them të drejtë në shumë, shumë largë, gjuhës me të cilën arsimi i shekullit 21 së sot në gjithë botën. Ajo që undje në, në mënyrën e të shkruarit dhe të besuarit në atë që shkruhet për të undjer ashtu si ju thoni të pretendojmë që të rilindim, Uh, duhet ishte një e cila duhet i kishte të i kaluar disa frazat përgjithshme dhe të ishte konkrete si që janë disa reformat tjerë të sektorve të tjerë kur thuet shërbimi shëndetësor falas. Dhe arsimi ka disa loj arriti objektiva që janë precize dhe që duheshin shkruar precize dhe të largoshin frazave të larkëta për të mos thëmë që gjuajt shkruarit të ati programit, asaj pjeset e arsimit, është një gjuajt që të them të drejtën nëse sot do të nëzirnim strategjin komtarë të zhvillimit vëndit, që është para prirë para 2001 nga strategjia për reduktimin e varfëriz dhe zhvillimin e vëndit, nuk dalon shumë nga, nga i program, ndërkohë që në Shqipëri kanë rjedru plot mbi 12 vita. Dhe në këto 12 vite... Kështë ka shkuar të, të programat Me sa duket, njerëzit që shkruan programin në këtë element në arsimin, si kurse ka kapitur tjerë që janë njerëz agonisht dhe janë shumë bashkohor, mendimi në personal janë, janë njerëz që kanë betur pre gjuhës së vjetër e objektivave të te kaluara në kuptimin e fjallës jo si, si objektiv arsimor, le të themi, të bëjmë të detyrushëm pjesmarjen e fmive në përashkolor 5 dhe 6 vite kjo nuk mund të pretendoj që tjetë rilindje. Rilindje, këtë loj objektivje kemi pasu në qeverinë e djast dhe në qeverinë e majt dhe, do të ishte një objektiv i arritur në së mase dhe temi kush është pretendimi për përtej kësaj mase. Le temi në rase, ne kemi qënë me një shtërirje 20% të fëmive 5 dhe në 6 vjetë i titnim në kopshe, ne vetë kishim një loj objektivi që të sonë të, të 100% të fëmive 5 dhe në 6 vjetë stise në këtë. Me gjitha të gjuha e të shkruarit në bloqet për kace është një gjuha shumë shumë e përgjithshme, një gjuha që po të shikosh sot raportet e botës, po të shikosh botën në, në shekun e 21 me qëfar gjuha e flet, sot flet për, për një arsim i cili ka disa një huri bas, disa objektiva bas të cilat e bëjnë botën të heci brënda vëndit ku, ku orientohen këto objektiva dhe në, në raport me të tjerët. Lecemi, ria kreditimi është një objektiv një objektiv, po e cila në mënyrën se si shkruhet... Jo, rion... pa, është normale e uh, universitetet së të shëndë si ka se kush qeveris. A janë akredituar një universitetet në bi regullat bazë që ka përsektuar një qeveri që shëndë si e majnë të po e djafë. A është normale që uh, sa herë në drohet në rasi konkretu, në drohet qeveria të bëjmë dhe njerë reakreditimin. Kur ka shumë universitetet pak në nga informacionin që kemi që sa po e kam përfunduar procesin e akreditimit. Uh, ju keni një shqecim të, të drejt në dy pika, e para që uh, ku neve bëjmë një reformacion politik në vënd, uh, do mos më do shmërish në duhet dalim ke kuota zero për çka është për për një simptom e keqe e politikë bërjes dhe e vendimarjes politike në vënd, prej së cilës duhet të largohemi urgentisht. Në rastin e ria kreditimit që ju vini në fokus, jam shumë shumë pro jush, që ju vendjeheni shumë të pasigur, kur në të njëtë nko qeverisa që lë pushtetin thot sa pëmbaroj procesi akreditimit, dhe ajo që merë fuqin thotë ri akreditimin, por unë si një qytetara, apo ekspert e arsimit do të thoja, më mirë do të pranonim që të e para të gjukomnin se akredituam atë lojtë cilësie të universiteteve jo publike që nga prodhuan tërë ato të treg informal të diplomave që shiteshin, blieshin nga Shqipëria dheri në Itali, të penalizohi, të shikohi se ku kishim nga buar dhe ku shishin ato standarte që dueshin në ripar për elementet e ria kreditimit, se sa hedhim poshtë punën e bërë për të marrë diçka tjetër. E dyta, dhe ato që ishim për paranesh pretenduan se bën një akreditim të universiteteve asistuar nga kompani të huaja. Pra, elementi i ri ria kreditimit me, me një letemi uh, aure olë të sigurisë se neve do të marrë një, kompa, një kompani do mësdo të huaj që të uh, akreditoj universitetet shqiptare, nuk të jepë shumë të siguri, sepse të ajo për para ashtu ishte huaj dhe ndërko procesi që në filimu atakua nga vetë universitetit i ranës. Universitetit i ranës nuk mori pjesë fare në atë proces, sepse deklaroj që standartet e të bërit proces ishin të gabuara dhe ishin në shkelje me ligjin që ishte në fuqi. Në rrasë se neve bëm një akreditim të gabuar duke shkelu ligj dhe duke mos dënë barazi në këtë proces akreditimi, ne do mos dosh do do shmërisht në linde drejta për të ria akredituar. Po për para se të ria akreditohen, le do dalin fajtorët ati procesi që ka një kosto financiare për Ministrinë Arsimit dhe Shkencës, ka një kosto në gjitha publike, ku fëmijët u besua në universitete jo publike të, të pa certifikuara në cilësin tyre, për të mos thënë që janë in konkurente, jo konkurente në tregun e punës dhe në tregun e konkurences brënda stadeve të ndryshme të zhvillimit të studimeve universitare. Dhe treta, ne kryuam një precedent që në formatet e para të bërjes se një gjëhet të rej, që realisht ishte element reforme, riakreditimi është përsosje reforme ndërsa në të parën akreditimi që një tendencë për të bërë reform. Atere le të qikojmë, përse ne dështojmë në reforma që i dojmë si bota, po që dështojmë në mënyrën më bizantine. Dhe në këtë mënyrë, neve kemi dhe një precedent të keqë, që kur të nëtonë për të bërë një gjësë i bota, ne bëjmë në mënyrën shqiptare, duke u kapur nga korupcioni, dhe duke produar një pasiguri të cilësis se produar për shërbimin për elementin publik. Që do të sotë, unë sotë jam për një riakreditim, po për, për pas të bëjt riakreditimi, qeveria që është në, në, në fjalë, duhet të bëjt një analistë të situatës pëse ndodhi, kush i shkeli, sepse nuk ma ha mundja që ka ardhu një kompani gjermane për të bërë anarshin e standartit dhe për të dhënë në lojë e emrin e vetë në akreditime. Për të mos tënë që undi disa përvojat të tjera, të disa universiteteve që janë nga më të diskutushmet në cilësin e vetë, që kanë bërë një vletërsin të brëndshëm me të huaj, dhe kjo ka qenë materiali bazë me të cilën janë akredituar dhe që në fakt, jo publikisht nuk besohen, po shturp të shkosh në ambjentet atila dhe në konkurenca atila që përdosin vetë sektorin jo publik dhe vetë sektorin jo publik konkurus, që vërtet është komplementar dhe konkurus me sektorin publik në universitetet. Prendaj, riakreditimi nuk mund të quet reformë, reformë që e kur bëm procesin akreditimit, në rrasë se duhet të reformatojmë këto element të reformës, për parat në zirim shkaktarët që të mundës të ndodhin në Shqipëri, që po ato njërës që drejtuan atë reformë të akreditimit, po ato njërës të nga gjëndet për sëri edhe në procesin e ri akreditimit pa i hyrë gjëmpë në këmpë. Dhe duke prodhuar pasoja që publikisht janë tepër negative dhe praktikisht në mund të heqim me një reformatim të konceptit duke filluar ushtrimin e ligjit dhe të përgjesis përgjist e cili nominalisht dhe në grup dhe nga ana tjetër reformatimin e reformës e cila nuk mund të quetë rilindje, sepse ka një proces të, të kaluar, por që mund të quetë një reformatim për të lindur në base një besim real publik tek universitetet e akredituara, po jo se do ideon në diçka nga e para. Zunja Keta, kemi të gjuar shpesher, ndoshta me të drejt, që sistemi universitar publik është ngritur në formën e një si një sistem piramidal. Sa... Jo publik, apo publik? Jo publik. Jo publik. Kemi kaj shumë universitete, ju me të drejtë thatë që shumica për i tyre dhe gjithë është dhe shqetsimi shumë për atyre që fmitet cilve mbarojnë këtë shkollë, por ndërkohë nuk kanë mundësira njohjet universitetit. Pra, sa, sa duhet prekur kjo loj piramide? Uh, unë jam plotësisht me, me, me shqetim në gjithë publik dhe unë kam shkruar disa herë, pre vitesh, në 8 vite kam shkruar. E para më ka trëmbur fakti që se si brënda një qeverisje, ne mund të shtojmë një numër e të 50 universiteteve jo publike dhe asë njëri nuk mund të zgjiste një nga halet konkurenciale që të regonte realiteti dhe që donë të realiteti shqiptar të kuronë të në atët shka ishtë arritu nga rësimi publik. Që do të sot? Ne bëm një politik të dyerve të shqyera me studentët në pseudomaturën shtetërore, që gjithmonë e kam quajtur telebingo matura shtetërore, dhe ne bëm një politik të certifikimit në thonjza të aktivitetit të universiteteve jo publike, të cilët duhet kishin kaluar certifikatën e cilësisë, dhe të kërkesës së shtetit ndaj tyre në momentin ku licensoheshin. Ne sot kemi dy pamje të arsimit jo publik. Ne kemi një pamje që është shumë e arrirë, janë disa universitete, konkurente, kanë tashmë të tregun e sigurt, kanë pjarin e tyre, kanë botimet e tyre, sfidojnë në dek të reja që hapin, brënda kërkesave të punësimit në Shqipëri, kanë lidje të jashtë zakonshme me biznesin, kanë filuar të ndërtojnë mardonje të shëndetshme dhe me universitetin publik si brënda botës akademike, si kurse kemi disa fantazma universitete jo publike, që vazhdojnë të prodhojnë, master ato niveleve të ndryshme, diploma ato niveleve të ndryshme, me disa të shumë të diskutushme, biles nga njëherë në, në reklamat e tyre suhet që është shmimi sa dhe universiteti shtetëror, do me thënë që të bëjmë të mendosh që jo vetëm është një mënyrë e të vjelit të gjepave të shqiptarve, po është një mënyrë dhe e përdosjes së konceptit që një universitet jo publik duhet të ketë brënda një shoqërije të hapur, të tregut dhe të konkurencës edhe të dijes akademike në një fush të hapur. Rastet të tila Shqipria në këtë kontrast nuk ka një. Nuk flitet vetëm për prodhimin e një diplome, të bostit dikun Italia, apo më, më tej që rjeti ishte më gjërë si sa kaqë. Nuk flitet asë për, për masterat të pretenduara që licensoshin pa kontroluar nëse ka fuqi. Po mua më vjen kej që brënda një qeverisje djav, të djastë, Brënda një mundësie që kishim për të punësuar njerëzit, nuk arinin të kryonin një database të, të punësuarve të rinj apo njerëz të, të emrit në botën akademike, që të mund të i thonin shqiptarve. Ne po licensojmë edhe për faktin sepse ne kemi stafet përgatitur akademike që punsojnë full time për kundrejt gjithë detyrimeve me taksat atime, sigurime shoqërore e tjere tjere duke kryuar nga anë atjetër një pamje të informalitetit dhe të fshejes të të ardhurave dhe të gjithë atyre detyrimeve tyrimeve kur punsojnë njerëzit në fushën e studimeve universitare. Nga anë atjetër, unë nuk kam parë qoftë edhe një faqet të universiteteve jo publike të bëhet transparentën e bilanceve vjetore të tyre. Ne dim të gjithë që asnjëri prej tyre nuk e bën për shpirt nënës. Asnjëri prej tyre nuk është bamirësi. Si bota ka që X milioner investon në x universitet, sepse aty gjenë burimin e cilësisë, burime njërzore të ti në fushat ku a i ka, ka investuar dhe a i shëben vetë vetës në një farë mënyre, ose në një rrafshmë të madhë moral komtar, kur ato i shëben kombit vetë për të produar generata elitash në shkencë, në, në arsim, në kultur, në arte, e tjere tjere. Në përgjësi, janë njërës që, duke në lehtësisht që janë forma piramidale, për arsye se kushtet me të cilat ka njësur në, në kushtet fizike të të bërit universitet, janë jo vetëm të diskutushme. Po asë nuk diskutohet që të mund të konkurojnë mungesën e ambjenteve fizike që ne kemi në universitetin jo publik. Ndërko që përsëri më duke që janë jo piramidale, eh, për arsye se eh, pak nga ato kanë investuar në basi filojnë aktivitetin e tyre. Ato bëhen thithës pa gjeneruar uh, asgjë prej tyre. Unë jo vetëm 2-3 uh, modele të bukura ku njëri, le themi para disa ditës ka emetuar një lajmë, i cili silte një paisje të fushës ndërtimit dhe të arkitekturës që për uh, studimet geodezive në fushën e ndërtimit, shërbente e tjere tjere. Kjo po, ku neve nuk e kemi dot në fakultetin tonë publik është një gjë konkurenciale, apo të tjerë ku kryojnë shtëpit e tjere botuset librit universitar me përsiatje nga, nga x universitet modeli përcaktuar universitet përëndimora apo në Amerikë, dhe nga anë tjetër, uh, japin zhvillime infrastrukturave në përgjësi kushtet e tyre, si do mos të atyre rasteve kur janë përdoru këto godinat shtetrore që meren me qëra për x vite e tjere tjere, janë disa fakte që më shumë të duken si gazerma studentës, se sa si, si botë universitare me korpuset mirë fil të apse, sepse shteti duhet të regulonte një element që jashtë dhe panvarsisht dëshirës tonë që duham të regulojnë, nuk e ka shumë të letë për arsujet bugjetit dhe për arsujet krizës, të regulonte dhe element të konkurencës por kur një biznesmen apo kur një grup aksionerës ty të, të afrojnë për të kërkuar një licencë për universitet, ti duhet i vësh kushtet e tua që të sigurosh atë që nuk mund të bësh me bugjetin e shtetit. Unë themë, përsa ko, ne kemi një shifër të tilë, që në 170.000 student në sistem, 130.000 mban universiteti publik, është shumë e kuptushme se sa besushmëri ka këto elementë të jo publikës, ndërkohë që numri ka arritu në 50. Mësua e kjo Shqipria e vogër, me 1 milion e ca banorë, se 1 milion e ca i kemi jashkufive tanë shtetëror, të mund të, të, të jetë vëndi i cili në profilin e ti të studimeve akademike të kishtë të 50 universitetet e jo publike. Ku do të bazojë? Në aftësit të paguset të familjeve shqiptare, familje shqiptare janë në zgripin e vetë, të papunësis, të pasiguris ekonomike, ishte një ekonomi që mbaj me të ardhurat që vinin nga emigrantët dhe që për arsuet krizës ato janë minimizuar, mos temi që ka filluar një pamje tjetër, që ato prindri që i kishin bledur kanë filluar i qënë fëmive të vetanësh, dhe jo më kjo, kjo ekonomi të mund të na ipte neve pretendimin se është e gatshme shëqëria shqiptare për të paguar për cilësi më të mira në këto universitetet. Pra duhet të në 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 në? Nga anë atjetër, ju e thati ati tani, ne nuk kemi pasur asë një një raport të aktivitetit jo publik, ku shtetit të dilte për të abesuar publiku që për arsye të shkeljes së standarteve, të atyre standarteve të akreditimit që kanë baruar, shteti vendosi, vërtetja dhe a licenësën, por vendosi që ta mbyllë. Ky ka qenë një proces që në 2005 në e këmë bërë me shkollat e mesme, kur ne edhe atere pati një bum të shkollave jo publike. Po atere ishim për arsye sepse gjimnas dhe tonë arritën 60 veta klasën dhe shfryrja dhe shkonte diku dhe prindit që kërkonin cilësi sigurisht do rendin bastyre. Por ne në ato kushte kemi mbyllu, në Tiran janë mbyllu shkollat e mesme. Shkolla në nënvjeqare për plomos plotësim të standarteve në raport me pretendimet që kishte strategia komptare zhvillimit vëndi që kishte nëzirë për afatin dheri në 2015 jetër. Ndërsa sot, ti licenë rreth 29-50 universitetet jo publike dhe nuk ke një raport të vetëm në 8 vite që ma akar se njërim për tyre për shkelje të cilsis apo të shkeljeve të të njareve të tila që nga të përrojnë të gjitha i hoqën licenësën ne nuk kemi asgjë të tillë. Të gjitha këto faktorë na bëjnë të të besojmë që kjo është një formë vjeljes duke luajtur me një vlerë që ka popullata shqiptare në raport me arsimimin e fëmijëve. Shqiptarët të rinë pa dhe fëmijët në përshkolla i shqojnë. Shqiptarët rinë pa dhe në tiranë universitetet i duken shumë herë më të mira se sa universitetet në base dhe publike të qyteteve të tyre, duke me nduar se kështu u shvillua këj vënd, si kur të rëzgjidjet e problemeve, do t'ishte të bënd e një universitet edhe jo publik në Tiran, po mjafton që të rinjt e më pas në Tiran, edhe ta më mërta të diplomën dhe pas ta të shkon të punon të edhe kamarier dhe roba qepës edhe në fasoneri, por e kishtë të marrë. Unë them që kjo ka qënë një mënyrë e jërzakonshme e dëmit financiar publik, që neve i kemi sjellë familjeve shqiptarë, po mbi të gjitha, tronditjen që i kemi dhënë sistemit akademik në besu shmërin që ka në gjithë botën. Njeri u bën një universitet që të ketë të sigur një karrierë profesionale që do, do e dojqoj drejtë punë zënjes. Ne shkonim në të gjitha mënyrat amarësh reformën, shkonim në drejtim të kundërt me atët që ka ndoste në Shqipëria apo me prirje që realisht duhet të kishim në vëndë. Uh, si që ndronë kë numëri universitetet me mësaj, përsa i përket orientimi të tregu të punës, zonja Keta? është prishur totalisht si sistem, nuk ka informacion, hape në degë të ndryshme universitetet publike, po edhe jo publike, dhe nuk djetë se sa uh, aftësi ka tregu të thithë këta studentë për t'i punësuar ata. E dashu, Klara, që në pyetjen tënde, neve jemi të dyja le themi viktimat të një koncepti që neve kemi. Që po të marrë një diplom universitare, neve do mos do shmërish duhet kemi një orientim dhe një sigurim të orientimit më të sigur të punësimit tonë. Në fakt, sot bota, prandaj tash thash që gjua e shkrymi të ati programit dori par dhe njerë, sot bota mat orientimin drejt punësimin që në shkollën e mesme. Ato masin që në mënyrën që ato zhvillojnë ato shkollat e detyrushme, tre vjeqarin bas, plus para ato kurset para universitar ose pos shkollës së mesme, dhe ndjek uh, punëzënjen për të përcaktuar më pas trendet e zhvillimit në uh, degët e ndryshme që i vihen dhe i bashkë në zhvillimit akademik. Në fakt, neve jemi pak konservativ. Dhe keqa është që uh, edhe për kundrejt tendencave për hapjen e disa degve të reja, edhe kur janë bërë në universitet, për shumë dhe politeknik, që kam dje kur unë ose në universitetin publik, tek shtetërori në, në fushën e shkencave shoqërore, ose tek ekonomiku që ka një zhvillim go gjatë të mas të degve, neve bëjmë shumë pak pjarë për të informuar qytetarin për të qëshua në qeliz. Ne e marim vesh degën e hapur në momentin që plocojnë formularët e famshëm të maturës shtetërore. Në fakt, Ne gabojmë që në këtë moment të kshilimit karierës. Ne gabojmë që në momentin kur orientojmë fëmijën të shkolla e mesme që është një më anti-reforma që ka ndodur këto 8 vite, me ndërhyrjet e bëra në kurikullën në gjimnaz. Dhe në këtë mënyrë, ne kemi kryuar një brez që jo vetëm nuk ju dham mundësin që të ndishtim atët që ka tregu po para printe, por neve nuk bëm dhe misionin se universitetet e shkollat përgjësisht para printë me degët që formojnë zhvillimet ekonomike në vënd. Pse? Sepse kemi humbur të gjithë bashk një element që ka arsimi lartë. Ose më sakt, ullja drastike e nivelit në, në, në GDP-në e famshme të përqindjes të detikuar të arsimi, arru, duke ardhë duke ullur, ullën të gjitha lojt e investimeve që bëshin për kërkimin shkendësor, në arritëm dheri në shartimet akademis, bjulljet instituteve që ishin qëndrat mirë filtat të kërkimit, duke mos paraprir me studime që t'i thonim në përmjet studimit dhe kërkimit shkendësor që Shqipëris i nevojitën këto deg. Ne dhe sot që pretendojmë të bëjmë rilindje në arsim, ne nuk kemi një studim, neve edhe në ato që është program i shkruar, kemi vetëm dy fakte. Një që kemi një braktisje rrëdhë 10%, që është shumë e diskutushme në shifra nga gjithë palët, dhe kemi dhe atë që neve në doli, i, i ashtu në quaj të uri analfabetizm po, funksional njër, po, për 15 po. vjeqar që është shumë të rëndice. Po në fakt, ne nuk kemi studime që ti paraprim degve tona universitare. Neve fushën, fushën e kërkimit shkencor, nuk jalam do të mundësi të abën të asë universitetit publik, por nuk ja detyruam asë atyre jo publikve kur ju dham licensat e tyre. Sepse universitetit publik Erdi duke aprer e aprer bugjetin, me loj lojizmash me, me ligjet uh, hipotetike se do qajnë këtu, kur s'kishin s'gjith halet e publiku donin t'i ipnin këtyre privatve piramidal, duke arritu në një, një prerje të bugjeteve që diskutojnë rogat. Dhe në një qeveri, kur diskutojnë rogat e pedagogve 2 dhe 3 muaj për arsye të shkurtimit të bugjetit që i jep, ti nuk i jep shkas që të bëjnë kërkimit shkencor për punësimet që duhet i paraprin degve uh, universitare. Atëhere, kur ti nuk i je betë vetës, qaj do presim ne që të navi një studim nga jash, si puna analfabetizmit funksional, që ne të zbulojmë që Shqipria 70% të degve me cilën prodhon me shumit si jurista, ekonomista, etjere, etjere, i ka jo rentabël në tregun e punës, sepse tregu i punës për kaj vite, në filan vite ka një pritëshmërit të tilë, në filan vite ka një pritëshmërit të tilë. Me gjitha të, brënda këtisë fondit gri, për të paraprir me kërkimi shkendësor dhe të universitetet. Unë të shofë dy gjëra që ka njësu për para në fakt se të bëjë kërë rotacion. Qënë rrët e këshilimit karierës, që janë pikat të ideore të kontaktit mi disë potencialeve që kryojnë universitetet, universiteti publik me tregun e punësimit, dhe një zhvillim të dytë që në sistemin e masterave, nga viti në vit, po vjenë më tepër i kërkuar, sepse këshu kam filluar dhe trendet e kërkesës edhe të atyre që vinë nga jashtë që përshtaten këtu më mirë me, me fraksione të punësimeve. Sistemi brënda ka mundësi, por neve kemi gabuar në një më të parë se gjithë këto që diskutojmë klara. Neve akoma nuk dimë, kush është modeli që neve kemi përzgjedhu, modeli i cili sot në tregun konkurencial botëror, ka siguruar, letemi, shifrën më optimale të cilësisë të prodhimit të fushës akademike me punë zënjen në tregun e hapur të punës. Kemi ne kemi shartime, ne kemi pretenduar se kemi bërë një kartë bolonja, e cila në shumë element të vetë është goditur, nga nga tjetër vetë karta Bolognës është ratuar nga ato që e ka një dëuar, ndërko që po të shikoshë rankimin e universiteteve, nuk ka të bëjë fare, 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 fare. Ato që janë në top list, të rankimit të universiteteve janë modele anglo-sanksone e tjere tjere. Duhet një kompromis komptar që ajo që pretendojt për reform, reforma filon me modelin. Kush është modeli më i qëndrushëm që në vite ka prodhuar edhe elitarizëm, edhe intelektualizëm dhe profesionalizëm në qasje të ekonomisë të tregut në punë zënje dhe në karjera akademike dhe kërkim shkendësor në vëndë. Sot bota i ka të gjitha transparente, të gjithë universitetet e botës flasin me faqe website-i dhe kur fillojnë të flasin për vete, nuk flasin me, me frazat të mdhasin e që bëjmë programet të mdha me frazat të mdha, në fakt, janë shumë të vogla që që duen prekur dhe një qeverisë mund të zgjidi gjithë halet arsimit. As kjo as ajo që do vinë nga mrapa. Por që janë disa 2-3 gjëra që janë kardinale, letë themi në parashkollorë, shtrirja masive e futjes së detyrushme 5 dhe 6 vjetë, është tur për ne, bas 23 vjetë nuk kryojmë fëmis 5 dhe 6 vjetë mundësi për një kopë është publik, është shumë tur. Lepëtemi problemet të tila të kurikullës arsimit nën vjeqarë, që kanë të bëjnë me qështjene alter teksi që është gangrena ku korupcioni dhe politizimi arriti të, të jo vetëm të frenojë zhvillimin e sistemit, po të sieli një, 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 një turbulir të atil të cilsis mësimdhënjes dhe mësimdhënjes, ose elementi një statusi të arsimit, janë element të lëbësorë reforme, jetë leti japin arsimtarve statusin ashtu si dërsa janë në shërbim publik sepse duke i dhën statusin, politika nuk u më as të fuz as të i përdori. Po, do doja të qëndroja pak me qënë se dollët vetë këtu zonja keta. Ministre Arsimit ka qënë sot në Komisionin parlamentar të Medias dhe ka thënë se ka pasur muajt e fundit e mërime politike, të cilat do të zhbëhen si pasaj. Kuru të shpëtoj Arsimi politikës dhe sa ndikon në rotacioni politik të këcirsia në sindëmjes? Në qovë se një prindë gjonë që mësues që janë emruar muajt e fundit do të do të ishen nga puna, a i do jetë mësusi i fëmijës tim, mm -hmm. e marim si shëmbull, atër e të shfarë ndodhë, do me thënë, a ka pasiguri, ka një një loj... Tani, Ministria vjen nga sektori arsimi dhe Ministria i di që në, në qeverisje, në basë daljes të rezultateve, njerëzit vazhdojmë punën dheri ditën ku lënd e tyren dhe që emrime për të pritur uh, fillimin e vitit të rishkolor, që për konte ditët që sa po ishte uh, nisur qeverisja e re, do të vazhdonin të bëheshin, do të bëheshin. Në rras se ka pas vëndet të lira në arsim, të cilat kanë qënë të deklaruara me transparents, kanë respektuar standartet e konkurimit, që për mua ajo është një pjesë tjetër e reformës që duhet kërërë në para universitarë, që kanë përcaktuar cilësisht fitusin, Tu nuk kemi pëse të kemi shqetsim, dhe të nabojt shqetsim fakti që drejtoresh Malinda linda dëri dit në fundi që mbajti dhe tyrën nën në përgjesi, vazhdoj të abon të punën me normalitet. Sepse gushti di e që është vëndi, është muaj më falni ku neve mbushim të tëra ato gropat që janë të pricme për numrin e nëzënzve që na vinë në radhë. Në rrasë se zonja e arsimit ka arritur të, të kuptoj dhe të analizoj, sigurisht do të ketë një database, që këto janë militantë politikë, që në këtë Shqipëri është shumë e vështirë, se në këtë Shqipëri ndrojnë e flamujt e partive si e do ti. Brënda 2 muajsh, 3 muajsh, 4 muajsh, nuk ma hamëndja që në kompetencat e studimeve të saj të hy fakti se qëfar beson Majlinda dhe qëfar beson Klara në rrasë se janë shkelur standarte që kanë të bënë me studimet e tyre universitare dhe cilsin, edhe të ati ligjë që ka qënë prezent, pa u atakuar, që duhet atakohet a i ligjë. Në rrasa ajo ka konstatuar se është bërë një bum rekrutime shkuadri, le të themi muaj në fundit që ka qenë muaj që përkonte me fushatën elektorale. To janë gjërat të pafaqshme që janë abuzivizma, për cilat do t'i sugjeroja zonjës dhe stafit të saj të marri masat ashtu si e kërkon ligje për ta marrë. Po që një drejtor arsimi ka vazhduar punën normalisht në qëndrushmërinë e përgjësisë të detyrave të që kur të njështë e dita e pare shkollës, fëmijës të mos t'i mund të asë një mësusë, të mos kishin asë një orë të lirë, atyre duhet i shtërëngoj dorën dhe t'i thotë që edhe në në momentet të tranzicionit ku qartet përgjësia e shtetit, ju keni ditur të mos prekeni fare se shëndofte politikisht në këtë vënd, duke dhe një tregust të apolitizmit të veprimit të këture njerëzve. Po në rras se këto njerëz kanë luajtur me ligjin, që këto bume i kanë bërë në qërshor, që në qërshor përgjësisht në tregojshim do shtërënguar se duhet bënim analizën qërshor korik për të filuar në gusht hapjen e konkurseve që në fund qërëshori, korike, tjere, tjere, atëre këtu duhet të ndale. Në Shqipëri duhet marin fund të qështje të jo, e tila. Si pas ministës e, e shqimë bërë në gushtë dhe në shtatorë, e mërimet? Në gushtë dhe në shtator, mërimet, do në në shtator është, është normali që të bësh në gushtë dhe në shtator, se në fakt atëre del panorama e gjithë nevojave që ka arsimi. Dhe unë kur kam lën dhe tyrën, në 2005-ën, kam vazhdua normalisht emërimet për talonë në 19 shtatorë 2005 tiranën si nuse me gjithë kuadrin e nuk do të di shërbim, nuk do të di fë, fë, fëmija se undrua dhe kemi rotacion politik. duhet më susi në shkollë. Dhe stash dhe njerë, duhet të ruhemi nga frazat të tila, nga mundësia se është hulumtuar në bitë database politik. Unë nuk e kuptoj dhe unë asë njerë se ka marrë veshë, se si ka qenë këtë database politikë, se po të duash ndër, po të, të ndërtojsh shtetë me standarte, në Shqipëri ndërtojt mrekulli shumë mirë. Mi afton të jeshtë transparent, Ma, mi afton të jesh komunikus me publikun, të bësh njëri prezent publik në qytetin ku ti drejton, të kesh format të pjarit nga më të ndryshmet, gazetat, stacionet e ndryshmet televizive, radiofonike, ti shfrytzosh për gjitha vëndet e hapurat punës, bëj konkurse ku përfshin dhe sindikata, bëj konkurse ku përfshin pal jo të treta, ka universitete që prodhojnë mësusin, ka njërës ekspert që janë edhe në pension mund t'i marrës për të marrë standartin e pa anshën e tjere tjere dhe mund të rekrutosh njërës pa politik. Zonja Ministre që ka pohuar këtë frazë, me siguri ka një informacion për te i kësaj që diskutojmë ne, por unë personalisht mendoj që sot nuk është dita që Ministri Arsimit dhe Shkencës të lumtojnë bi database politike. Sot është dita i Ministri Arsimit dhe Shkencës duhet japi uh, kahun se ku po shkojmë, për ato 10% që në qofte dhe që ka shkruar atje, për ato 15% për në që në adel analfabet, për ato në e matur shtetërore që thuet që kanë programe të tila një orëshe, si Photoshop, arte pamore, ndërko që kanë histori arti dy orë, dhe bë një orë shakot, jo efektiv, dhe kur vinë në universitet kene nuk din përdorin kompjuter, nuk din përdorin një gjutë huaj, në favor të literaturës kuaj sot botërore dhe nuk din të, të hartojnë një frazës të vogën duke na, na preku cilësin e pretenduar që nëzirëm nga para universitari për sistemin universitar. Ne na është preku themeli, ne na është preku cilësia. Neve, këto gjërat e tjera nuk janë kaj që kardinale. Njërë duan vesim për gjëra shumë të elbësore. Njërë duan që kur i vjen fëmija 5 vjeqë, si të jesh a romi që jeton atjet e ka jo e hapur që me zorë po regulojnë për të sistemuar. Si të jesh qytetari brënda a qëndrës tiranë, si të jesh në peri urban, si të jesh në konisport, si të jesh në tropoj, të mush mija 5 vjeqë, pushteti vendor dhe shkolla apritse të lajmëron, mirë se erde, tek para shkollori i atashuar pranë shkollës tonë. Njerëzit duan që kun baronë në vjeqaren, të ketë një uh, mardënje publike të tilë, të sistemit, ku ti ti të regosh se qëfar aftësish ka sistem për të dhënë shkollën profesionale që sot është më e domozdoshmja më vjen mirë që është konceptuar dhe të ndahet si një element, fillimisht e kam, kam qënë skeptike, pse duhet a marë Ministria e Mirqënjës dhe Rinis, por në faktë në basi e kam gjukuar me mëndjentime, më mirë të kemi një Ministri të i marë në përgjesi arsimin profesional, dhe qikojmë se si do ndrojmë parametrin për të kësuer uh, raportet midis arsimit përgjithë shumë dhe ati pro profesional, sa se e leshim në një Ministri dhe arritëm që në basi 23 vjetës ne luajtëm vetëm 6%. Në objektiv, ndërkohë që qeverisja tjetër, kur e mori me 18%, a 16%, se a do të avit 20%, nuk arriti do të asë një zetën me gjithë ato që pretendoj. A të reqarëbë në duhet. A duhet që a ifëmi a imkut në barënë në vjeqarën, t'i vinë ato zushat e shkollës mes, me ashtu si bëjnë universitetet jo publike, në klasët i thotë, në qytetin e tiranës, e ka. Këto mundësira, ka shkollë elektrike, shkollë për elektronikë, shkollë për hoteleri, shkollë për turizm, shkollë për ndërtim, shkollë për këto e tjere tjere, që i kemi bërë në 2005 -në. I kemi bërë, nuk ka në një qamet të madhë, i kemi lënë gjithë shkollat me, me, me flet palosje për të futur qytetarve në duar. Zënja, ketë adhe një pytë të fundit për efektin e kohës ju vetë keni pranuar, por jo vetëm ju dhe shumë përfajsuës Parti Socialiste, që gjatë vitit 97-2005 janë bërë gabime në sistemin arsimor. Sa shanse ka të përsëritën këto gabime nga një qeverisje tjetër e majtë? Uh, për ta dëmëtuar uh, uh, sistemi në arsimor. Unë temë, tani edisi u bëmë neve, ne pranuam gabime të bëra, për arsue se shifnim shumë më tepër. Por në të vite, ne filluan të kryojmë një sistem të atilo referimit të pak të më hecnim dhe gabonim. Dërsa ne në këto vite bëm një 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 red vicios në të cilën nuk ngritëm do. Ka gabime, mund të bëhen gabime. E para është në rrasë e arsimi lijet në dorët militantve politikë. Arsimi do një kompromis për ekspert, Ska nevoj për politikë mund të bëhen gabime, kur në kryet të institucioneve që janë institucione dhe agjensi të lidura direkt me reformën, vjen militantët politik duke humbur sensi i reformës dhe duke pranuar që ne jemi vartës të një programi politik. Arsimi do përtej një programi të një koalicioni politik, do një konsensus jarë zakonishtë të ma, do një strategi komtarë që ti themi po të gjithë. Për mua shumë urgjente, në parlament duhet jetë kalimi i strategjisë komptare të arsimit me efektet që je programi e riqeverisës. Ka shumë gjëra që atje ndryshojnë të retim. Ne duhet temi një po të gjithë, që të gjithë të ambështesim. Bëhen nga bime kur ti nuk, nuk kontrolon dhe nuk e informacionin e duhur të cilësisë të burimeve njërzore që kënë në tregë. Për hirtë të së vërtetës, unë kam besuar dhe them dhe njëherë, e majta ka potencialet më të mira të sektorve publik të ekspertve. është vetë e lidhur natyra me shëndecin, arsimin e tjere tjere. Uh, pa që në mëndi Mos shofim pjesën e qasjeve, por të shofim ftesat e hapura, në rast të pretendojnë se duhet bërë një reformacion i cili të kaloj përtej normale së ndrimit të një rotacioni politik. Dhe e katërta mund nga bëjmë, kuneve nuk kuptojmë që ne nuk jemi ishu, dhe ne nuk shpikim. Ne jemi një, një molekule vogël në zhvillimet e sot me europiane dhe botrore, kemi të disa standarte që bota i ka qartësuar me vite, kemi fatin e kej që jemi të vonuar, po kemi fatin e mirë që pikërish në këtë vones, kemi të drejtën për të parë gabime që janë bërë në rrugë e si për nga ato që kanë qënë paranesh, atëre na, na, na nevojitet një të menduar kritikë, bi ato modele më të sukseshme që bota e ka provuar sot me një qëllim të vedën. Tërë Europa ka problemin e punësimit të tërinve. Atërre, kush është modeli më i sukseshme? Mos të rendim, të shartojmë dhe të kryojmë gjëra dhe të, të kemi nevoj për protagonizm nominal. Arsimi ka nevoj për të bërë një qënsi komtarë, dhe qënsia komtarë i ka shumë të qartë asot analizën dhe ledzimin e treguzve. Leftemi në edhim shumir përse shëqëria angleze nuk, nuk pëson, apo pse shëgjëria Gjermane nuk pëson ato që pëson Italia apo Greqia. Atere, të marim ato modele që stabilitetin e kanë pasqyruar, jo vetëm në punë zënje, por dhe në qëndrushmëri të konkurencës në rankim. Do të uashti e bërë e Shqiprin shumë të madhe shumë pretendente. Unë dhe një herë të kësoj... Po, unë të kësoj këtë që thati ju, përsa kona duhet të hedhim një hapë të parë, jemi të vonuar në ato që po hedhim, por kemi shansin e masë që të shofim në mënyrë kritike dhjetra e mira hapa që bota i ka bërë me ko, e që ne në fakt duhet të përshtatemi me to për shëmbull, janë disa shprehi bashkë të agendës e arsimit të vitit 21, të, të shekullt 21, që ne akoma si kemi bërë tona. Sot të tëra studimet të, në të tërë vëndet përëndimore janë se sa është përqindja përdorimit të kompjuterit, ne verim akoma me frazat në dajë Shqipëria Digitale. Digital. Shqipëria Digitale është e matëshme. Atere, një piesë reforme, letë thue, në qose përdoret, 35% interneti në shkolla tona, objektivi im do të jetë 60%. Mos të temi në qinë se do gënjem, se 4 vite janë shumë pak, por të temi 6 djetë dhe të ndjekim dhe të bëjmë matritsa puna. Në, në fakt nuk i kam pranuar fare që kjo ka qënë bërtë pak të në dhe me përqinët vogra. Me gjitha të zonja keta, unë i fërndore shumë që ishtë i sonde në studion e Channel One dhe urojë që sa më shumë ide, sa më shumë kritika, sa më shumë për qasjet këtë këtë që thatë ju për, për sistemin arsimor? Duhet, duhet këtë rrafje mendimes, Sëpse... duhet këtë rrujezat të kumbullakta, duhet të largohemi nga të rrujezat politike. Arsimi është po, po komtar, është për kombin, është për qënësin, është për qëndrush në këtë vënd. Uroj që ato që thoni ju, por dhe të tjerë ekspertë si ju të mos bje si në, në veshën e shurë. Falem ju për ftesën dhe shqetsimin për arsimin. Falem derit. Të